Deputeti Partisë Demokratike Aslan Doxhani është paraqitur në SPAK në lidhje me një hetim pasuror ndaj tij. Pas daljes nga SPAK, Doxhani theksoi se ishte në SPAK për të trajtuar një rast të grabitjes së pronës publike në Tiranë, konkretisht për një pronë ku ai vetë banon. Ai shpjegoi se një ndërtues kishte zaptuar një pronë publike dhe kishte legalizuar në mënyrë të jashtëligjshme një tokë që ishte planifikuar për një kopësh dhe lulishte. Ai përfundoi deklaratën e tij duke akuzuar se zaptuesi i pronës kishte lidhje familjare me një deputet. Dhe se kuj fundit kishte bërë kallëzim ndaj tij. Jam pikrisht tek SPAK-u për një denoncim që kam bërë që nuk kam pranuar të hesht në lidhje me grabitjen e pronës publike në Tiranë. Konkretisht, bëhet fjalë për një pronë publike ja këtu, sa kalon rrugën, unë edhe banoj, është një pallat i ndërtuar në vitin 2006, dhe ndërtuesi zaptusi, në vend që të legalizon të pallatin për 20 vite, cilët i la banorët pa legalizuar, ka zaptuar një pronë dhe ka legalizuar në mënyrë të kundralishme ish koftin publik numër 33, bashkë me 210 metër katëror tokë. Po jo vetëm kaq, ky zaptus na ka zaptuar edhe pjesën tjetër shërbyset pallatit që ishte planifikuar për luliste. Dhe sot, nënat me fëmijë, pensionistët, nuk mund të dalin për para pallatit sepse ky zaptusi e përdor për parking privat që 20 dite dhe fiton nga parkingu privat. Doxhani akuzoi Ramën se nuk po lufton krimin, por po i ndërsen SPAK deputetëve të Partisë Demokratike. Pak ditë më parë në SPAK u paraqit deputeti tjetër demokrat Luan Baçi, edhe ai në hetim pasuror pasi akuzohet nga ish ortaku se pastroi dhe fshehu 1.5 milion euro.